Trafikimi i qenieve njerëzore vjen të jetë një nga fenomenet më shqetësuese për Shqipërinë në më shumë se dy dekada. Trafikimi i grave dhe vajzave për shfrytëzim prostitucioni ka prekur mjaft familje shqiptare. Një dëshmi tronditëse sjell kjo grua në qendrën Vatra në Vlorë. U faqe duket tek një çift, tek një shoku im, si fillim, pastaj do vi pas një muaj për të marrë prapë. I qifti pak gjithë trafikon të vajza, i mërë një trasën të tani, i qërë një tali u bëndë për shakur të falë, so. Në më tërshin që duhet shkoja me të tjërët, në vilja natën, vjenë për hotele, dhe bëja se të përndru shrejnë rrifte. Në më duhet të fare, po fare asë një pëtje, dhe këtë gjerë kuptove për të më përndru shreja do. Qendra Vatra që prej vitit 2001 kur shëndrua në Strehës ka trajtuar mbi 1600 gra dhe vajza si kjo grua që i kanë shpëtuar trafikantëve. Pasaj janë krijuar dhe 3 të tjera, me shtyrë edhe ajo shtetërore në periferi të Tiranës që ka ofruar shërbime për mbi 600 gra dhe vajza viktima të trafikut. Shërbime që ofrojnë ato janë thuajse të njëjta. Jo vetëm shërbime sociale, po edhe shërbime shëndetësore ofrohen. Ndihma ligjore falas për viktimat e trafikimit, shërbimi me psikolog, asistenca e psikologut është e nevojshme në këtë qendër dhe gjithashtu ka një plan referimi, sepse planet janë individuale, për mënyrën se si do të trajtohen dhe riintegrohen të gjitha viktimat e trafikimit. Toneve kritike të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, por jo vetëm, që nënvizojnë në qershor të këtij viti se Shqipëria nuk plotëson standardet minimale në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore, qeveria shqiptare i është përgjigjur së fundi me hartimin e planit kombëtar të veprimit 2018-2020 për trafikimin. Është një plan ambicioz, e them ambicioz sepse bazohet në disa shtylla, pra do të ketë disa shtylla kryesore, duke filluar kryesisht me parandalimin, një shtyllë tjetër shumë e rëndësishme ka qënë përsa i përket pjesës të legislacionit. Mënyrat se si krimi evolon, kanë ndryshuar dhe në të njëjtin hap duhet eci në fakt dhe legislacioni. Vepra penale trafikimi tashmë do të trajtohet apo do të investigohet nga prokurorit e rrethëve, jo më nga prokuroria e krimeve të rënda dhe nga gjykata e krimeve të rënda. Në 9 muajt e parë të këtij viti regjistrohen 20 viktima më pak të trafikut të qenieve njerëzore të identifikuara se në të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Drejtues organizatave jo qeveritare thonë se kjo lidhet me rënjen e numrit të identifikimeve dhe jo me zbutjen e fenomenit të trafikimit. Në mënyrë të veçantë në vitin 2018 ka rënë numri identifikimeve nga të gjitha institucionet në përgjithësi. Aty ku statistikat duket sikur janë pak, alarmi duhet të jetë gjithmonë i ngritur. Dhe këtë kam mundur të mbaj në fokus unë dhe zyra ime koordinatorit, të mos kënaqemi të themi që kemi, shikoj, se kemi më pak viktima të mundshme trafikimi apo viktima trafikimit të 2018-ën dhe i kemi. Në nivel kombëtar, numri i viktimave të mundshme të trafikimit të identifikuara është rreth 100 në vit. Ndërkohë, numri real i grave dhe vajzave të trafikuara brenda dhe jashtë vendit mbetet i panjohur për aq kohë sa ato janë të pa identifikuara. Në fakt identifikimi është shumë i vështirë, duke qenë se është një veprimtari e fshehtë kriminale, po duke qenë se edhe viktimat janë nën kontrollin e trafikantëve. Nëse ti mos, si të themi ne, nuk të kapi në dorë. Nëse ti të tonë të dikush, nëse më vesh në gjë e vetë, ti dhe fëmijëri në përshme. Më shumë i thosha vetësimi që të mbëja duri, isha e sigur të ta gjeja një mundësi. Me gëzim dhe dhash vetësimi ja rritëm. Bajta në polici, bëra denuncimi. E me gjitha të drejtuesit organizatave jo qeveritare, e lidhi numrin e ullët të identifikimeve edhe me përqëndrimin e vëmendjes së qeverisë në luftën kundër drogës sipas tyre, duke lënë më njan luftën ndaj trafikimit të qenieve njerëzore. Unë do t'ju them diçka. Nga analiza që task forca e ngritur me qëllim implementimin e operacionit forca e ligjit, i ka bërë grupeve kriminale nga më të rrezikshmet në Shqipëri, është vënë re që një pjesë e mirë e këtyre grupeve kriminale kanë si aktivitet të tyre dhe trafikimin e qenieve njerëzore.
Akuzat për trafik droge dhe trafikim të qenieve njerëzore prekon vitet e fundit edhe disa të zgjedhur në parlament dhe pushtetin vendor. Procesi i dekriminalizimit të zyrtarëve të lartë i ndaloi ata të vazhdojnë të ushtrojnë funksionet për të cilat ishin zgjedhur. Një problem tejet shqetësues në fenomenin e trafikimit të grave dhe vajzave lidhet me moshën e vajzave të trafikuara. Rreth 54% e tyre janë viktima minore në nën moshën 18 vjeç. Organizata Tjetër Vizion që ofron shërbime për fëmijët e trafikuar nënvizon me shqetësim rritjen e trafikimit të brendshëm. Po zhvillohet dhe po merr zhvillim trafikimi i brendshëm, që do thotë trafikimi si fenomen po gjen terren edhe në Shqipëri. Të katër strezat për viktimat e trafikut të qenieve njerëzore kanë krijuar një koalicion dhe veçojnë bashkëpunimin e mirë me strukturat e policisë. Koalicioni vëren se riintegrimi viktimave vështirësohet edhe nga paragjykimi i shoqërisë. Atyre ju sigurohet punë, banesë dhe gjatë qëndrimit në qendër, ju jepet mundësia e kualifikimeve profesionale. Dua një jetë normale, si gjithë të tjerët, të kemë një shpitime, një punë, ta kemë punën të përditshme. Dhe fëmijat më shkojnë në shkollë. Lufta ndaj trafikimit të qenieve njerëzore. Një betejë e vështirë, thon drejtues organizatave jo qeveritare, e cila mund të fitohet vetëm nëse shteti është më i organizuar se krimi. Për Zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.